Geh mit alle, ja? Hey, ja, mal weiß, dass ich da bin. Oba! Po, edhe këtë shkenstarin, e quam shkollin që dëshironte. Po, sa shpejt? Me të vërtet shpejt, ja, online, nga telefoni. Po, vetës, i bërë dhurat. Vetës, diçka modeste themi, ha? Po, mua, mbleve gjë. Ika se gruaja, ika, ika. Tani mund t'ja bësh qefin të gjithve me kredin konsumatore në Credins Bank. Gati për ty, Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj.